Procesi votimit që ka nisur në orën 7 të këtij mëngjesi për zgjedhjen e kryebashkiakut në Durrës po shkon drejt përfundimit, ka qenë një ditë e qetë, megjithatë nuk kanë munguar incidentet. Më së shumti ato janë denoncuar nga përfaqësuesit e koalicionit Shtëpia e Lirisë, të cilët kanë pohuar se ngardhja e komisionerëve nga qytetet e ndryshme të Shqipërisë e deri në disa raste shkelje të rregullave nga komisionerët kanë qenë të pranishme gjatë gjithë kësaj dite. Megjithatë, mbetet një fakt kokëfor që kur ka mbetur më pak se një orë nga ora 19, kur përfundon pra gjithë procesi, ne jemi në një pjesëmarrje të tetë të ulët që shkon në shifrat relativisht rreth 25%. Yeah, probably.